Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Një huni me bimën që bën mrekuli, shëron edhe së mundjet më të mëdha, shërebila ka dhe prima antibakterial dhe antikërpudhor, freskon dhe forcon, ndihmon këndër dhimbjeve dhe temperaturave të larta, mundër të reduktoj nivelin e glukozës në gjak, gjë që e bën të dobishme të diabeti, ka edhe vetit të tjera. Mjekët populore konsiderojnë sherebelën si një ndër i lachet më të mira. Sherebelëa që nga lashtësia përdoret gati për shërimin e gjdo së mundja. Shkenca ka dëshmuar gjithashtu se sherebelëa ka veprim antibakterial dhe antikërpudhor, freskon dhe forcon, ndihmon kunder dhimbjeve dhe temperaturave të larta, mundet të reduktoj nivelin e glukozës në gjak, gjë që e bën të dobishme tek diabeti. Praktika ka të reguar që, në mënyrë të shkëllqysh pastron gjakun dhe po ashtu ndihmon nëzirin e sekrecionit nga organizmi në mënyrë pozitive ndikon në qarkullimin kundër gjakderdjes dhe inflamacioneve. Shere bella gjithashtu ndihmon në qarkullim dhe kundër të vjellave dhe diare së shpeshtuar, ndërsa më mirë se gjdo bim tjetër ndihmon punën e zorëve dhe stomakut. Në mënyrë të favor shme ndikon në problemet femërore, për mirëson tonusin e mitrës, ka efekt antikërpudhor, dikmon të kregullimi i menstruacioneve, vendos të ekwilibrin hormonal dhe parendalon problemet e menopauzës, acidet lyrore të cila gjenden të kshere bela, kanë veti antiseptike, antivirale dhe antimykotike, qaj i shere belës me mjaltë dhe lëng limoni, betet një përbërje shumë e mirë për gargarë, për bajame dhe grykët e skuqura, madje përdoret nga tenorë të ndryshëm për të përmjërstuar performancën e tyre vokale. Ndërshekuj, qaj i sherebelës është përdoru për të kthjeluar mëndjen dhe për të stimuluar gjithashtu funksionin e trurit, si pas studimeve duke që sherebela mundet të ketë efekt pozitiv për pacientët, të cilët vuajnë nga sëmundja e alëzhajmerit. Gjithashtu të mirat e sherebelës nuk përfundojnë këtu. Ajo është një bi medicinale që shërben kunder diabetit në bipeshës dhe për shëndetin e trurit. Një nga bimët medicinale me vlera të forta shëruese, ajo shkëllqen një vetëm në gurëzhin, por edhe në mjekstim populore të shumë vëndeve të globit. Përfitimet e saj, Janë të më dha, ajo përmjërson kujtesën, lufton bipeshën dhe ruan e kujlibrat e kolesterolit. Në këtë artikull do të mësoni më shumë për përfitimet kryesore të sherebelës dhe përdorimet interesante të saj. Sherebelën mund të konsumoni në form të qaj të duke zirë, një fil gjanë qaj me uj, 7-8 në gjethet të freskëta sherebele oste dy lukë qaj gjetet të thata. Nëse preferoni, ju mundet që ta mbërstoni me mjaltë, një deri në dy gota në ditë rrethë dy javë mundet që ta përsërisni gjdo muaj, përfitimet kryesore të sherebelës për organismin. Kundër së mundjeve mendore, në mjekësin populore sherebelëa rekomandohet për për mjërësimin e funksioneve të trurit dhe të kujtesës. Gjithashtu, si pas disa studimeve klinike, rekomandohet që shere belën të përdorni edhe për aftëstin e saj në zbutin e simptomave si për shëmbull të alëzhajmerit dhe të sklerozës. Një prej këtyre simptomave është irritimi dhe i një kohës thjesht nervozizmi. Gjithashtu, i një intensiteti të lartë dhe shere mundet që të shua e shpërthime të tila. Kundër simptomave të diabetit Sherebella ka aftëstin të ullë nivellet e glukozës për këtë arsye, ajo është një zëri e rekomandueshme për njërzit të cilët vuajnë nga diabeti i tipit 2. Dhe shumë ekspert mjekësori kanë kërkuar industrisë farmaceutike që ta përfshinë sherebele në trajtimet kunder diabetit dhe të inflamacionit. Sherebela dhe kolesteroli Studimet të shumë të ambirolin e sherebelës në organizëm thomë se konsumimi i reguti të paktën 4 javi sherebelës gjithashtu përmjërson profilin e lipideve në gjak dhe ull nivelin e kolesterolit. Gjithashtu kundër mbipeshës, mbipesha është një problem shumë stereos dhe ajo konsiderohet si një faktor kontribues për shfaqen e diabetit të tipit 2 dhe tensionit të lartë. Ekstraktet e sherebelës besohet se pengojnë për thitjën e indyrave nga pankreasit dhe zvogëllojnë peshën trupore. Për këtë arsye, sherebelëa rekomandohet si një alternativë naturalë në trajtimet kunder mbi peshës. Kundër diarres, ekstraktet e gjetheve të sherebelës përmjërsojnë funksionet e sistemi tretës dhe parendalojnë diarenë. Ato ka naftës shtrënguese dhe mbledhese për stomakun, gjë e cila e bën sherebelën të këshilueshme për shumë problemet të tjera. Për dorimet të ndryshme të sherebelës, sherebelën ju mund të arris një vetë në kopshtin verandën apo në balkonin të uaj. Ajo kërkon një ndryshim të plot nga djeli dhe me kulimin të mirë. Gjithashtu ne ju rekomandojmë që nëse e rrisë një atë në kopërsht, sherebelën rebelën të avendos një pranë brokolit, lule lakrës ose lakrës. Gjedet e sherebelës janë të dobishme sepse përmbajnë largë shumë insekte të dëmshme gjë që minimizon edhe përdorimin e pesticideve në kopërsht. Aroma dhe vetit saj e saje bëjnë sherebelën një alate të mirë të gjdo amvise për zirit e sherebelos me uthullën, sapunin dhe alkoli mundet të kryon një solucion pastrimi gjithë për fshirës. Vajnë esencial të sherebelos ju mund të përdorni edhe për shëndetin e lëkurës. Ky vaj largon infekcionet e lëkurës, mykun dhe një kohës të ishtë dermatitin. Sherebella ndihmon kunder të vjellave dhe diarest të shpeshtuar ndërkësa më mirë se gjdo bim tjetër ndihmon në punën e zorëve dhe të stomakut. Gjithashtu, antioksiduesit shërbenës si të pastrues për të hequr radikalet e lira të metabolizme dhe toksinat e tjera nga trupi. Antioksiduesit ndalojnë radikalet e lira që sulmojnë një qelizore duke ndaluar në këtë mënyrë plakjen e parakoshme dhe ullur rezikun dahis të mundjeve kardiovaskulare. Qaj i sherebelës është për këtë një burim i fuqishëm me antioksidan që ndihmon për të t'imbajtu largë efektet shkatoruese të radikaleve të lira. Mëlqim më e ndechme Efektet antioksiduese të qaj të sherebelës munden të përmjërsojnë funksionet njës dhe jetësore të mëlqis. Një studimi publikuar të regon se qaj i sherebelës U përdor në vënd të ujtë për 14 mbëdhje ditë, rezultate të reguan një rritje prej 24% të nivelit të antioksidantëve në mëlqi. Qaj i sherebelës gjithashtu të regoj efekt pozitiv në mbrojtjen e lipideve të mëlqis, nga dëmtime të shkaktuaran nga toksinat e mëlqis, me në pauz më e lejtë dhe ndihmon kunder anktit. Gjithashtu duhet të dini se është e mirë për ullin e temperaturës dhe të ftohtët, për zbutin e atësarimit të fytit, dimbje e kokës dhe të tjerë. Nëse doni të dëgjoni video të na që ne postojmë, gjdo dit kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video të na nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!